Në një deklaratë të fortë nga Forumi i Këshillit Atlantik, komisionerja për zgjerim Marta Kos ka hapur një dritare optimizimi për Shqipërinë. Ajo ka konsideruar të mundshëm anëtarësimin në Bashkimin Evropian deri në vitin 2030. Megjithatë, ajo e bëri të qartë se ky objektiv ambicioz mbetet ende i kushtëzuar nga përmbushja rigoroze e standardeve. Kose ka vendosur në të njëjtën linjë Shqipërinë dhe Malin dhe i ka cilësuar si dy kandidatët më të avancuar në rajonin e Ballkanit Perëndimor, duke vënë në dukje ritmin e shpejtë të negociatave dhe ambicien për mbylljen e kapitujve brenda afateve të afërta. Por ajo shmangu çdo garanci të përkohore, pasi ka rikujtuar se procesi i zgjerimit mbetet thellësisht i bazuar në merit dhe rezultate konkrete. Në therb të mesazhit të saj ishte një paralajmërim i qartë. Anëtarësimi nuk është thjesht një çështje politike, por një provë e qëndrueshme e funksionimit të shtetit ligjor. Liria dhe media e shprehjes mbeten shtylla kryesore të cilat duhet të përcaktojnë fatin e vendeve aspirante. Në një ton më të drejtpërdrejtë se zakonisht, Kos shtoi se Bashkimi Evropian nuk mund të lejojë dobësimin e vetes nga anëtarë të rinj që nuk ndajnë plotësisht vlerat e tij. Ajo përforcoi idenë se Bashkimi Evropian nuk është një klub mish, por një bashkësi parimesh që kërkon standarde të larta sjelljeje dhe qeverisjeje. Një element i ri në qasjen e zgjerimit është edhe përforcimi i mekanizmave mbrojtës kundër ndikimeve destabilizuese. Kos riktheu dhe konceptin e kuajve të Trojës, duke paralajmëruar se traktatet e ardhshme të anëtarësimit do të përfshin masa shtyse për të parandaluar devijimet nga vlerat europiane pas hyrjes në Bashkimin Evropian. Ndërkohë që ajo kujtoi se procesi nuk varet vetëm nga progresi i vendeve kandidate, por edhe nga miratimi politik në shtetet anëtare, ku në disa raste kërkojnë referendume ose shumica të cilësuara parlamentare. Në përmbyllje, komisionerja la të hapur edhe mundësinë e reformimit të vetë procesit vendimarrës brenda Bashkimit Evropian, duke zgjeruar përdorimi më të gjatë të shumicës së kualifikuar për çështjen e zgjerimit. Një sinjal se Unioni po kërkon të bëhet më fleksibël, pa komprometuar standardet.